Ndërkohë ka dy betejë që po i humb grup parlamentar. Kush po i humb? Kush grup parlamentar? Kush grup parlamentar i humb? Ul në tryezë për çështjen e presidentit? Po jo. Doli si doli. Si jo. Ul për tryezën. Po çe maskaralliku i marr si fjala bojkot. Fjala bojkot do të zhduket nga politika. Edhe fjalën bojkot që bëri Partia Demokratike 2019, të lutem, ishte kriminale, sepse i lanë të gjithë i varë më çit të ujkut në qafë. Është më mirë bojkotin sa të pranosh të tallë. Është më mirë bojkotin sa të pranosh të tallë. Ne pra bëjmë bojkotin që ikën u dyshkotin se do të shkojë bojkoti. Dhe mos vajti antavolin se sa pranosh të tallë. Jo, zotri, jo zotri, sepse jo zotri. Sepse ne po mos kishim bë bojkotin ne, edhe kështu siç ishte Partia Demokratike. Dhe opozita e kishim fituar 25 prill, se shkuan 100.000 vota ikën fikt, ikën kot.